Do të fillojmë të me kategori 75 kg, do të paraqitet Shpëtim Ahmetaj. Do të shohim hyrjen e Shpëtim Ahmetajt në ring. Për balltin do të jetë Haris Spahić nga Bosnia dhe Hercegovina. Munduar organizatori që ta bëj një ambient interesant, një ambient të bukur këtu në Pallatin e Rinizit të Sporteve. Ja futet në ring Shkupin muzik pika Shpëtim Ahmetaj nga klubi kickboxit Zërbeja. 7 meqe, 5 fitore dhe 2 humbje. Presim edhe që të paraqitet edhe Haris Spahić. Ja, dhe Haris Spahić, 10 meqe, 7 fitore, 3 humbje, do të 3 meqe më tepër të zhvilluar ai ka Haris Spahić. Do të shohim kjo përballje si do të kalojë. Do të thotë siç u paralajmërova në fillim të transmetimit dhe në fillim të komentimit tim, do të jetë përballja ndërmjet thai boksierëve të Kosovës dhe të Bosnjës dhe Hercegovinës. Ndërta, do të jetë edhe Vedad Mula Omerović, i cili është përballur për titullin e kampionit të botës para disa muajsh kundër Tahir Mengjicit, dhe këtë duel e ka humbur. Do të thotë Vedad Mula Omerović do të paraqitet në parameç para fillimit të AEK-s së mbrëmjes, ku do të paraqitet pra Javid Bajrami në përballje me Fredi Kamajon. Gjyqtar në ring është Fritz Exenberger. Ju thashë që është kryetar i ISKA Evropës. Është ky versioni i ISKA me të cilin kampionë i botës në kategorinë e rëndë është Javid Bajrami. Presim që të filloj dueli, presim që të filloj kjo mbrëmje. Shpëtim Ahmetaj dhe Haris Spahić. Është para parë që ky duel të zgjasë 3 runde nga 2 minuta, me të veshura të kuqe është Shpëtim Ahmetaj, me të zeza është Haris Spahić. Do të shohim se si do të kaloj kjo luftë në rundin e parë. Goditje të forta të Haris Spahićit, të dy direkte të ti, edhe një tjetër, nuk ka mbrojtje për këto goditje nga ana Shpëtim Ahmetajt. Me sigurisë është emocionuar Shpëtim Ahmetajt të paraqitet para kamerave të Radio Televizionit të Kosovës, por edhe para shikuesve të shumë që janë mbledhur në Pallatin e Rinizit të Sporteve. Mundohet me high kick, yani një low kick për pjekje e Shpëtim Ahmetaj. Në tjetër, Haris Spahić është më i mirë sa i përket luftës apo boksit. Ja, të një ofanziv e Shpëtim Ahmetaj. Do të ketë kujdes. Nuk duhet të tentoj që çdo gjë ta përfundoj në fillim të këtij dueli. Në përshafime të dy taj boksierët, kjo i është e nevojshme atyre nga se vërtet ka qeni lodhshme ky fillim, ka qeni lodhshme ky fillim, kjo luft në fillim të rundit të parë, dhe tani do të shohim se si do të jetë në vazhdim. Do të thotë një luft që Eduard Trokasin, shikuesit prezent në Pallatin e Rinizit të Sporteve. Një middle kick i Shpëtim Ahmetajt. Do thotë një sport mjaft i popularizuar edhe tek ne, duke pasur parasysh medalje të shumta që fitojnë kickboksierët tonë
në kampionatet botërore, njëri prej tyre ishte edhe para një kohë kur kickboksierët kosovar fituan medalje të shumta, pra një tregues I mirë për punën që është duke u bërë, që është duke bërë edhe Federata e Kickboksit të Kosovës, por që është duke bërë edhe kickboksierët që kanë mjaft të talentuar këtu në Kosovë. Edhe njëherë përpjekje me gjuta godet kundërshtarin e tij Harit Spajic përfundoi rundi I parë, mund të them që për një nuancë ndoshta në përfundim të rundit të parë tregoi më tepër shpëtim ai Metaj, më tepër dëshirë, mirë po pati edhe momente të krizës kur Harit Spajic e goditi me direkte kundërshtarin e tij. Do të thotë një luftë që kënaqi këta shikues të cilët vinë shtohen këtu në pallatin e rinisë dhe të sporteve, vërtet një mundësi e mirë që të shohin drejt për drejt kickboksierë të ndryshëm të vendeve të ndryshme, por edhe kickboksierë të njohur shqiptar që veprojnë në Zvicër. Të thotë një shohim këto gjërime të ngadalësuara për të dhënë atë pasqyrë, për ta pasqyruar atë pjesën e parë se çfarë ndodhi në rundin e parë. Dhe për pak do të kemi mundësinë që ta shohim edhe rundin e ditë të dytë të këtij dueli për të parë se sa të përgatitur fizikisht janë këta dy thai boksierë, por ne na intereson më tepër se sa fizikisht është I përgatitur shpëtim Ahmetaj Gapeja. Me njerë përpiqet atje me një high kick ta godet kundërshtarin. Kjo si duket është arma kryesore e këtij thai boksieri Gapeja. Ja dhe njëherë, njërë po në tjetër, e boks më përpjekje më të shumë të Haris Paiqit me boks janë në këtë duel. Të thëtë I hapër është atje në mbrojtje Shpëtim Ahmetaj, I hapër në goditje është Haris Spahic. Dhe një dërprerje tani nga se e hudh gomën nga goja ti taj boksieri nga Bosnia. Kjo është taktik e njohur për të gjithë ata që e njohin sportet luftarake, që me largimin e gomës nga goja kërkojnë një pushim të vogël. Edhe me tutje Shpëtim Ahmetaj është në ofanziv, tregon forcën, tregon dëshirën e tij të madhe për një paraqitje të suksesshme këtu në këtë duel. Ja, një vretje publike për hudhin tjetër të gomës, hera e tretë, do të thotë I ja vretje publike, mirë po dhe vjerë vretjen tjetër që herën tjetër nuk do të toleroj mënyrën e tillë të cilën e bën me hudhin e gomës taj boksieri nga Bosnia Haris Pahic. Përpjekje me gju, janë të lejushme këto përçafime, janë të lejushme në taj boks këto goditjet me gju. Është kjo rundi I dytë, dhe kemi mundësi që të shohim edhe një rundë, do të thotë kjo luftë do të zgjasë tre runde nga 2 minuta. Goditje duart më të gjata I Kari Spajic, godet në boks shumë tepër është I koncentruar në boks, ja dytë nga një middle kick I sakt, mirë po më të themi që Shpëtim Ahmetaj, ja dhe njerë të shojmë se qëfar do të bëj gjyqtari në ring kësaj radhe. Nuk ka mundësi që të vazhdoj luftën me gomën në gojë nga se I pamundëson frymarin e lirë dhe kështu që kjo përfaqësi e ti ja dhe njerë hudhë gomën atje Haris Spajic nuk është e gjyqtari kryesor se është hudhur goma e ti jashtë ringut. Një luftë mjaftë mirë, një luftë mjaftë përqyshme për të gjitha shikuesin 30 në palatin e rinisë të sporteve. Përfundoi edhe rundi I dytë. Pas pak do të shohim gjithë atë që ndodhi në rundin e dytë, në të cilin tregoi forcën e vet Shpëtim Ahmetaj. Ishte më
i sak në veprimet e tia, edhe psa pati nga ona spajici, disa përpjekje për të goditur kundërshtarin, me gjitha te në tërsi, në këtë rund, apo në tërsi këtë rund, i takoj Shpëtim Ahmetajt e shpëtimin e ti e kërkoj spahiq në hudhin e gomës në dysheme, për që e mori dhe një vrejtje publike. Dhe thotë, ka përfunduar çdo gjë, ka përfunduar çdo gjë, sa i përket këtij dueli, nga se nuk ka mundur të vazhdoj Hari Spajq edhe me tutje luftën, nuk ka pasur forcën e duhur për të mos ardhur të ndonjë knockout klasik, është dorëzuar meqi, do thotë, në rundën e dytë, ndërprerje në rundën e dytë, e fiton këtë duel Shpëtim Ahmetaj. Përfundoi dueli i parë i kësaj mbrëmje, ndërprerje në rundin e dytë fiton Shpëtim Ahmetaj. Dhe medaljet nga organizatori. Vin medaljet nga organizatori i kësaj mbrëmje. Medaljet i ndalë Abdyl Qeta nga kompania Qeta Invest Group.